Ndërkohë ne kemi kaluar në këndin tjetër të studios të lajmeve qendrore dhe jemi me të ftuarin ton në hapësirën e intervistës si çdo mbrëmje tjetër. Sot do të bisedojmë me kreun e lëvizjes e grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, është zoti Petrit Vasili, që do të ndajë me ne zhvillimet më të fundit politike, po themi, sepse kryesisht do të flasim për politikë pavarësisht se është ditë e diel. Sepse megjithëse ka qenë ditë e diel, sot ka pasur disa momente të rëndësishme politike. E nisim me ato që ne kishim edhe lajm të parë, zoti Vasili, në edicionin ton qendror të lajmeve. Një deklaratë, një status në Facebook i ish-kryeministrit Berisha, i cili ka konsideruar Stefan Fylen si fajtorin për mosintegrimin e Shqipërisë deri tani. E ka quajtur deri filoserb. Çfarë po ndodh? Fyle vjen datën 6. Po, deklarata të tilla ai më tepër të thëna të dielën, se sigurisht që e diela nuk është një ditë si gjithë të tjera në politikë, është dita një ditë më që ditë pushimi. Duhet të konsiderohen siç kujdesi lehtësitë të një ditë pushimi. Që do të thotë në mënyrë të besoj tërësisht papërgjeshme, thuan disa deklarata të cilët një politikan me eksperiencë edhe kur i mendon rezervohet mirë përpara se sa ti artikuloj. Megjithëse që t'jemi koherent, pavarësisht nga deklarata shok në një farë mënyre, nuk mund të kishte. Ne e quajtëm bombë. Nuk mund të ishte. Unë kam zbëj edicionin e lajmit, ora një zbëj lajmet e mia. Kështu që dua të them që nuk duhet të ishte vlerësuar kështu as nga unë si deklaratë shok, as nga unë si deklaratë bombë, sepse si një filo marksist Zoti Berisha ka thënë edhe vetë që kryeministri ve kujtoni, po të gërmoni, mbani mend që ka qenë një ka përmendur që Zoti Fyle ka studiuar në Moskë njërë tjetër. Pra, ka qenë një majtist i thekur. Ka qenë një mlef pavarësisht. Ka thënë Berisha për Fylen. Edhe nëse është majtist i thekur, nuk është në një faj, edhe Berisha që diatist i thekur, por nuk është një faj për të. Pa, jashtë kësaj, duhet të them që në këtë kontekst duhet kuptuar si një lëmsh i madh zëmërimi, ankthi, mlefit vjetër, të gjitha gjërat që doktori nuk i ka mbajtur dot më dhe i lëshoi sot në ditën e diel duke lëshuar shumë gjëra që në fund fare në fund deklaratës detyrimisht një që merret me politikë dhe në qesh. Është fare qartë që e lidh dhe me kontekstin e ardhjes zotit Fyle, gjithmonë ardhja e zotit Fyle është një ankth për zotin Berisha. Nuk është për të shqetësuar një deklaratë e tillë Berishës për ju. Absolutisht jo, absolutisht jo. Dhe zoti Berisha thot sot, sepse të shqiruar nga përgjegjësitë publike, thonë edhe një papërgjegjësi është e një ish kryeministri. Nuk është e njeriu që ka autoritet. Sigurisht do kishte një shqetësim, nëse ishin deklaratë thënë nga zoti Basha. Donse, është një shqetësim që zoti Basha nuk flet. Çfarë duhet bëj zoti Basha ti për gënjeshtroj? Do të përgjigjësh që nuk janë deklarata që janë përfaqësojnë linjën e partisë? Po besoj që zoti Basha s'mund ta kaloj gjithë jetën duke marrë me zëra xhukën tash. Qofse një nga njerëzit e deputetëve të partisë tia, njëri të cilit i beson foltoren e parlamentit në masën 90% të saj. 90% kohës doktori flet në parlament, nga grupi parlamentar i PD-s. Pra i ka dhënë edhe një autoritet politik të plot. Dhe ka deklaratë të tillë, do të Berisha është pa faj në këtë rast. Ka një shfajsim plot, ka një papërgjeshmëri plot, i ka gjitha, doktori është i qetë, sot nuk është në kryeministri, nuk është në teori është një deputet i vetëm, dhe është një antar i thjeshtë, kështu thotë doktori. Të shi këto taksiratet, i ka Lul Basha, të shi në këtë politik, o mba qëndrim dhe i mështet, në heshtje apo me fjalë, ose ju i përgjën shtronë. Thua qartë e prerë që, do të Berisha ka një mendim të ti, është i ti, ne kemi mendim tjetër dhe zoti Fyle si përfaqësues i Evropës me detyrat e tij specifike shumë i rëndësishëm mezi e presim çdo vizitë të tij sepse kemi një aspiratë atje përpara që e ndajmë të gjithë bashkë. Kemi bërë një deklaratë që propozuar nga partia e zotit Basha që e mbështetur gjithë në parlament. Kështu që është dita e të vërtetës. Është më në fund duhet marr kurajve që zoti Basha t'i thotë më në fund doktorit, doktor, boll mos fol më nga këto gjëra. Kjo nuk ka për të ndodhur. Nuk prisni. Kjo është pjesa me gjithatë, deklarata sot me ish kryeministrit apo e deputetit Berisha, qëndrimet e fundit të opozitës me në krye Partinë Demokratike, fakti që janë shpërndar disa protesta, të cilat duket që po shkojnë në vazhdimësi, konsensus në parlament, paktën për dy nga gjërat kryesore të momentit nuk duket që ka.
jemi në tension politik, po jetojmë ditë të vështira politike? Unë mendoj që e gjithë kjo ne kemi pasur mundësinë ta eta elaborojmë së bashku, edhe në studio. Është një taktik apo një qëndrim i opozitës për të rivlerësuar veten, për të rikompaktuar veten, për të mbledhur çik veten. Trauma 23 qershore që shumë e rëndë nga që mendoj, për opozitën, unë kam qenë nga ta që mendoj që duke qenë 8 vjetë të pushtetë, opozitën kështë një eksperiencë të tilë që do dinë të kalon të traumën, për surprizë gjithve ishte kretë që ishte papregatitur dhe akom më sot është, po të shikoni, një opozitët që formësuar në lëvizit e saja, lëviz nga furgonët, e këzana gjuka, vetët e kënjë njëri që përplasët në aksident që bëhet në rrugë, nuk ka një element shteti për shëndet FMN-ën, cila nuk je pua thjesht shteti shqiptarë, je pua një sistemi politikash të cilët pa adapton një majorancët saktuar, tek të cilët ajo beson dhe je puan. Sëpse duhet të adin të gjithë teleshikusit tuaj, nuk je për qofë dhe $1 million hua, jo 300 e ca milion, nuk e keni parasysh është një huaja me madhe historikisht që ka marrë Shqipëria nga këto institucione në mënyrë të njëhershme, është pikërisht një, jo thjesht dhe një të parave, po është qëndrim për politika caktuar. Do thotë, to politika na bindi, ndaj për i mështesim financiarisht. Në rrasë se politika nuk do ishin, politika që shkojnë në koherencë me mendime dhe me ide të tyre, to para nuk do të vinë në Shqipëri. Që do të thotë FMN-a nuk do të kishte lëvruar këtë kredi, në qoftë të se, si pas edhe asaj që ka thasot Ministri Financave Zoti Cani, këto para nuk do të përdoreshin fillimisht për të shpërndarë borxhet ndaj biznesit. Politika. Kjo është mënyra e rishpërndarjes. Qëndrimi ndaj politika financiare, negocimi sistematik me FMN dhe Bankën Botërore, arritja e një qëndrimi të përbashkët, bëri të mundur dhe koherenca e majorancës që të dëgjonte me vëmendje atë që ata thonë, bëri të mundur që të vinte ky, do ta quajmë transfuzion financiar. Ne ishim në një moment ekonomik, ky ishte një transfuzion shpëtimtar. Duhet ta themi haptas, sepse gropa financiare ishte kritike. Dhe bashkë me këtë kemi edhe një vlerësim. Po të njëjtin vlerësim dhe kënaqësi, ka shprehur edhe Partia Demokratike në një konferencë për shtyp të ditës djeshme që unë doqa në Ora News. Pra, do të thotë, opozita është e pa qartë, pa fokus, pa kredo. Duhet ta gjejë. Në rast se do ta gjejë, nuk është shqetësimi. Dhe në rasti konkret, në këtë konfuzion, zërash, qëndrimesh, anarshirash, ekstremizmash, edhe demodeve në vënde, gjajnë me një opozit që ka arru në ca kotë tjera, që vjen era vjetërsia dhe vjetë bjerë po të njëndët politike, në këtë rast është një opozit që është në halë për gjedin e vetës, dhe asë më shumë asë më pak se kaqë. Kërë qëndrimet e fundit të opozitës nuk janë shqecimi juaj, si që më tharë. Zoti Vasili, cilat janë shqetësimet tuaja? Janë protestat e njerëzve që kanë dalë aktualisht në rrugë, kanë parasysh nartë e furgonave të automjeteve 8+1 e të tjera? Shqetësimet themelore është kjo. Pikërisht japi përgjigje ekonomisë. Ajo që ne diskutuam në pak sekonda më parë, pra sigurimi një rezurseve financiare të tilla, që ekonomia dalë nga impasi, të zhgojmë një impas të jashtëzakonshëm, kjo është përgjigje, kjo është preokupacioni një kryesor. Reformat të caktuara, zbatimi i ligjit të caktuar, pak knejësit që mund të vinë në rast të caktuara, janë pjesë... Pak knejësit kanë filluar që shtani? Janë pjesë e qeverisës. Pak knejësit ka për pak knejësit, duhet në vlerësuar, cilat janë pak knejësit të thella që kanë të bëjnë me sistemin, dhe cilat kanë të bëjnë me kategoritë caktuara. Me sistemin, për shembull, a ka të bëjë shkarkimi në mënyrë të palishme, siç pretendon një pjesë nga administrata? A ka të bëj kjo pak nëjësi e këti grupi sot me sistemin dhe diçka që duhet ndryshuar të helpsish në sistem, si që është ligji për në punë së civil? Ka një mjaft fiktivitet në të këtë histori. Kjo nuk është kredo. Sa? Nuk mund jetë kredo dhe nuk mund të bëhet e tilë, sepse ata që janë kohen më shumë nga të tërë, në raportet e ndërkomtarve, janë kritikuar vazhdimisht, kohë pas kohë, vit pas viti, vit pas viti, dhe në raportin më të fundit, një raport Departamenti Amerikanë Shtetit, kishte po të njëta gjera, që në ndërvite, në 2009, 10, 11, 12, administratorë publike ka pas problemet e mëdha të tila. Në këtë moment, kemi nga hynë fuqi një ligjiri, konsensual, kredo e majorantës, sigurisht e gjithë politikës, është ta stabilizojmë përfundimisht këta administratë.
Kjo është një çështje në proces. Do ta bëni dot pa konsensusin e opozitës? Po, ligjin e kemi. Ligjin e kemi dhe ligji do zbatuar në mënyrë korrekte. Në këtë rast, kemi instrumentin. A mendimet shtese kanë fjalën? Nuk është ky problemi themelor. Dhe bëhem dakord. Ne nuk po vuajmë lëvizjet administrative. Ne po vuajmë një krizë madhe ekonomike. Dhe nëse ne do ngatronim një çështje kaq të madhe siç është përftimi i burimeve financiare, reaktivizimi i biznesit. Reaktivizimi i biznesit çfarë është? Reaktivizimi i biznesit do thotë reaktivizimi i mirë vende pune. Un kam Nuk do të ketë më kaq shumë kërkesë? Un kam djegur për të punuar domosdoshmërisht në administratë. Çka si të ketë? Un kam dhënë një gjatë takimeve turit të gjatë të takimeve që ne kemi zhvilluar me të gjithë grupin e deputetëve të LSI-s, ku minimalisht 10-12 deputet, po thjesht se gjithë grupi ka qenë në çdo rreth Shqipërisë, lidhur me biznesin fason, kam dhënë një shifër tillë, që është shumë e rëndësishme. Vetëm biznesi fason punëson shumë më tepër se gjithë administrata publike e vendit. Ka 100 ca mijë punësuar. Gjithë administrata ka rreth 85.000. Thënë gjithë kjo, ndërkohë që të punësuarit në Shqipëri, në tërsinë e tyre, shkojnë në rendin e 900 sa 1 milion njerëz. Ju e kuptoni, pra që administrata në gjitha rastet ka 8-9% punësimit kombëtar. Dhe në qofë se ne do presim zgjidhjet, apo qytetarë do presim zgjidhjet të kjo administratë, do futem të kjo vënd pune, do darja kjo vënd pune, ne nuk kemi dhe në asim përgjigje kësaj qështje. Kështu që, pra ndaj dhe jo më kotë jemi përqëndruar, në këtë moment caktuar, për shumë të një qështje e madhë, si është biznesi fason, i cili në një linjë të reprodhimi, punëson 400 apo 500 punëtorë. Sa qështë, ta mbaroj krahasimi, aparati burokratik i 6 ministrive apo 7 ministrive në një qast. E kuptoj. Po... Qast për qënë divulgativ. Por kjo biznes ka nevoj për rrasë konkret për mështetim, incentiv financiar, pra duhet këtë para në arkën e shtetit, duhet këtë një ekonomi që lëviz, kjo biznes që do të marri, do të paguat një shtetit për borxhet i ka, do të vazhdoj të investojit, punsoj, po dhe të kryoj të ardhur tjera, në mënyrë që ajo arkë shtetit të mbushet me të ardhur, sepse teleshikusit duhet të jenë shumë qartë. Arkën e shtetit e mbush biznesi. Nuk Absolutisht, nuk me, mbush me tjetër. Gjitha detyrimet dhe arsyet pse, dhe arsyet pse fokusi i kësaj majorance është ekonomia është se në rast se kjo ekonomi nuk fillon të gjallërohet dhe lëviz nga vëdet, dal nga kriza, zanaxhuka më njërë në anë, edhe këto historite tjera të anë, në anë të tjera, do mbeten argumente fiktive për të bërë atë që quhet shërnaj në ditës, po që nuk rrojnë dhe nuk prodhojnë ndryshime sistemike për gjithë shqiptarët. Teorikisht jemi dakord. Teorikisht jemi dakord me të gjitha. Çfarë do të bëni për fasonat? Jo teorikisht, sepse që nga sot ne kemi përgjigje që s'është teorike, por praktike. Pra kemi një mbështetje financiare të jashtëzakonshme, e cila vjen Shqipërisë. Pra kjo është praktike, nuk është teorike. Jam dakord, por s'e takon me që më that për fasonat. Ishte në fundin e konkretisht për fasonat, në çfarë faze jemi? Në fasonat jemi në fazë, besoj, pozitive. Se folëm për bizneset, më falë, zoti Vasili, që gjenerojnë ekonomin, po një pjesë të tyre pozitive, janë pak nashur nga paketa fiskale. Është identifikuar në pjesën ndërmuese në bashkëpunim të ngushtë me qeverinë, cila ka ngritur një ministrin e ekonomisë, një komision të posaçëm, që bashkëpunon dhe me ne dhe me biznesin, ku janë identifikuar një seri, ne kemi quajtur paketa integruese, thënë thjesht, një seri veprimesh që e ndihmojnë biznesin. Duke filluar nga disa ndryshime të karakterit legjislativ, deri te 10 masa administrative në duke të vogla, po në peshë të madhe, po jam vetëm 2 shembuj të vegjël. Doganat shqiptare nuk zhdoganojnë kamionat e tyre dhe qëndrojnë me ditë sepse nuk punojnë të shkunë djelë. Detyrohen të marrin beturinat, të prejnë nga copat e prera, të lëkurës e vëtjera, të i ripeshojnë, të paguajnë taksa e tjera tjera. Detyrohen të skanohet zhdo dhe kamioni me kosto shumë të larta një gjithë duhet të bëjë shteti. Nuk po vazhdoj të rendis apo kërkohen sigurime dhe për sigurime, edhe për ata që sa po hyrë në punë, që duhet disa javë që të aftësohen, për të marë, po, sepse vinë nga shtresat varë, pra vinë nga zona rurale, pra një seri e tjere ka pjaft takse lokale, të cilat njërë të çuditshme në thonjza, janë trafishuar. Të tëra këto së bashku, cilat janë identifikuar dhe për cilat janë pra janë qartësuar dhe veprimet konkrete, pra kjo paket të tërë, në javët që vitë do tjetë një paket veprimesh me i hershme, për këtë do jetë kjo përgjigje. Nuk do të ngutëshim më shumë se kaq, sepse ka dhe problemet e akumuluar në 15 apo 16 vjetë. Dhe pra ndaj donim që të kishim një paket që i bërmiset gjitha brënda, në mënyrë që të jetë kompetitive dhe të mos transferohet kjo biznes të shkojnë në Maqedoni dhe në Kosovë,
shtetet të cilat kanë adaptuar lehtësira për këtë biznes, por të qëndroj këtu dhe një seri biznesesh fasone të rëndësishme dhe në masive që ndodhen veri të Afrikës, të cilët janë në momentin e mbylljes së atij dhe transferimit, dhe shikojnë Shqipërinë si biznes, të vinë këtu. Por do të thotë për një veprim të me një hershëm, i cili mundet të rris me 50%, gati me 50.000, apo më shumë vënde pune, punësimi në Shqipëri. Ju e kuptoni që janë shifra të rëndësishme punësimi. Dhe ju keni pasur mundësinë se keni përcjellë në kronikat tuaja, dhe keni parë, ku do që ne kemi bërë takimet, janë të vetëm biznesi ku keni parë qindra njerëz të punësuar salla, të mbushura plot me njerëz që punojnë. Paketa fiskale posaçme për ta? Ka elemente paketës fiskale. Një element ka qenë që ne kemi kontestuar që në dhjetor, jo kemi kontestuar, por kemi propozuar një amendament për të mbajtur masën përkatëse, por dhe lehtësira si thash, dhe rishikim të disa momenteve taksave lokale, por dhe disa pagesave tjera, do jem pjesë e një pakete e cila sigurisht momentin kur ajo merr pamje përfundimtare, pra do të thotë kthehet në një zotim, ajo do të publike dhe do ndiqet në tërë detajet e saj. Por e rëndësishme është që çdo element i saj është negociuar me biznesin fason në vend dhe këtu. Pra, kuptoj, nuk është bërë në mënyrë të njëjtë. Nuk është një gjë që ka lindur në mënyrë teorike dhe pa i prekur këto gjëra. Dhe ne me këtë kemi dashur të stabilizojmë një standard të ri në politikë, të atë të komunikimit drejt për drejt, sepse do të thosha edhe një diçka tjetër, të cilin ju keni pas mirësinë ta jepni nëpër titrat tuaja. Besoni, janë emrat të mëdhtë biznesit botëror që ndodhen në Shqipëri, që jam i bindur që unë disa prej tyre mësove me vënes, po dhe ju nuk i keni ditur. Mendoni që kompanit më dha, emrat të mëdhej, të veshmathjes botërore, të kompanive të kputëzve botërore, ndodhe në Shqipëri. Prodhajnë këtu. Prodhajnë në Shqipëri, jap një shembull. Ambalazhe, nga to luks që ju i mbani, ju femrat për njësi i mbani dhe cako nuk i hedhin. Ambalazhe të firma të tila si Versace, Ferragamo e tjera, prodhajnë këtu në Shqipëri, prodhajnë berat. Po të shikoni mjaft nga të lintat që ju ke venin përëndim dhe i blini, apo mjaft nga këpucët, apo sandalët që i blini, prodhojnë në Shqipëri. Dhe po të shikoni me vëmëndje ka në produktin Made in Albania. Po të gjithë do të thot që në median shqiptare ka shkar fjale që këtu prodhohen këto gjërat të cilat ne vemi i blim, të refishim pra a i blersi europian shumë shqimatar dhe shumë kualitativ, merë malë një prodhojnë në Shqipëri. Po këto e një pashaport për Shqipërinë dhe një do të thoshim simbolikisht një mesazher më i mirë se s'ka ku dhe më dhe një dhënie kurajo që në Shqipëri, Shqipëria dhe shqiptarët kanë mundësi të jenë produktorë të bizneseve fine. Në këtë treg. Ju e dini për shembull, po marrim kot për të shtuar një detaj më interesant, që në Shqipëri prodhon ka një ndërmarrje të disa maskave të jashtëzakonshme. Maska veneciane që. A ke fjalën për ndërmarrjen në Shkodër? Në Shkodër. Por tashti kur filmat e Hollywoodit përdorin maskat e prodhuar në Shqipëri, dhe karnevalet e Venecias janë produktet elitare, duhet a di Shqipëria, duhet a promovoj fort, sa të në promovoni ne politikanën, promovojni këta, sepse bota që ndjek me në përmet YouTube-it, në përmet internetit, kupton që Shqipëria është një vënd atraktiv, janë njërës më dihapur dhe mund të bëjnë gjë. Me që po flisnim për përshtypjen, për pasaportën më të mirë, si u dhjabim me sigurin? Sa është shqetësim për ju siguria sot? Siguria është një shqetësim. Buluar edhe është një shqetësim madhor. Letrat e fundit të shishit për përgjime të policisë shtetit. Letra e shishit është më shumë se shqetësim. Është një preokupacion i cili do të thotë që një pjesë e sistemit ka ngatruar detyrën në thonjza. Në thonjza sepse nuk e ka ngatruar, po thoni. Absolutisht, përdora një gjuhë për të mos përdorur një gjuhë rruge. Po thosh është një shpërdorim i hapur i detyrave për cilat ata paguajnë nga taksat e shqiptarëve, nga ato taksa që prodhohen nga produkti që Ora News derdh në arkin e shtetit atje dhe ata e shpërdorin se përpara se të merren me punë të tilla të cilat s'kan moral brenda përveç se i mungojnë detyrës, do të bëjnë natën ditë që të bashkohen bashkë me policinë e shtetit për gjetur kush bë tritolin, kush transporton drogë, etj. Pra të harrosh preokupacionet të tilla, pra që marrin jetë njerëzish, që kompromentojnë sigurinë e vendit, dhe të merresh me këtë punë, por kjo është një çështje e rëndësishme që besoj do jetë në vëmendje të fortë të gjithë instrumentave të këtij vendi, parlamentit në radhë të parë, po dhe instrumentave të tjera, sepse besoj që jemi të gjithë dakord që nuk mund të paguajmë parazitë që bëjnë partiakun e sëmurë dhe nuk bëjnë detyrën e tyre.
së pari. Së dyti, përsa e takon në sigurisë në vënd, ky është një preokupacion madhor dhe ju keni parë që policia po përballet në vijën e parë. Dhe a ka diçka, a duhet diçka më tepër se sa vetëm aksionet e policisë? Sigurisht që policia e cila ka një zinxhir komandimi dhe mënyrë të funksionuari që po konsolidohet sepse uri B, si më thënë, në kuptimin e kokës komanduese, sepse trupe e madhe policisë është shtatje dhe ata janë punonjës të mirë të nderuar që kontribuojnë, por ka që një shprehje që thoshin nuk ka ushtar të keq, por ka komandant të keq. Dhe këtë moment që kemi, po themi komandante të përshtatshëm, besoj që akoma më shumë perfeksionimi, automatizimi gjithmonë më i madh i punëve të ditës, sigurisht do të arrisi akoma dhe më zbulueshmërinë, megjithëse duhet të thënë me shumë se jo me pozitivitet, me optimizëm, që në mjaft veprime policia ka qenë e shpejtë, e vendosur dhe ka zbuluar në kohë të shkurtër edhe gjëra të rrezikshme. Po duket që është e pamjaftueshme në megjithatë kemi një gjë që dinamik të kriminalitetit të Shqipërisë. Do kërkohet, është një moment i cili sigurisht krijon shqetësim të veçantë në fund fundit dhe besoj që edhe opinioni i gjithë publik duhet jetë partner tashmë i policisë dhe vëmendja e syri publikut duhet jetë në mbështetje të policisë. Shiko, në këtë situatë, zoti Vasili, kur domethënë ka pak rend, pak siguri, njerëzit nuk ndihen shumë të qetë për shkak të çfarë shohin. Sa stimulon këtë lloj po themi pasigurie, mos dialogu në politikë, dhe si do ta zgjidhni dialogun në politikë? Është vërtet që tensioni politik është një ushqim negativ për në këtë rast, nuk është një ushqim pozitiv. Pra tensioni politik. Ndonjëri shoh të dyja palët majorant dhe opozit që përballen për një arrestim apo për një ngjarje kriminale, ndërkohë që kemi objektiv jo këtu për të bërë avokatin e majorancës. Po ju keni parë një gjë që ne duke filluar nga salli i parlamentit dhe në shumë veprime të tjera kemi dhënë mesazhe pa fund për të ndryshuar gjuhën. Dhe për të mos ripërsëritur sjellje në mënyrë të veçantë, po e them për të njëjtën herë dhe nuk do lodhem duke thënë, pse në mënyrë qesharake Partia Demokratike të bëj ato gjëra që ka stigmatizuar më fort nga të gjithë. Të gjithë dimë që 8 vjet rresht ka shkruar bateri pa fund Partia Demokratike dhe vet Berisha kundrejt sjelljeve të Partisë Socialiste, kundrejt bojkotit, kundrejt kësaj, sjelljeve të forta, njërën tjetërën, pabarim. Kjo ripërsëritje, sigurisht i bën dëm madh Partisë Demokratike vetë, anën tjetër, po krijon edhe një tension të panevojshëm, ku element apo shtresat apo pjesë caktuar të shoqërisë nuk e perceptojnë si duhet dhe e përkthejnë si një eksitim negativ. Dhe besoj që disa veprime të një pasqyeshme të majorancës për të dhënë mirë kuptim, qoftë komisioni i fundit për hetimor për emërimet policinë e shtetit, ku dha i konsensus plot për ta ngritur, dhe mjaft elemente tjera, qoftë Komisioni i Reformës Administrative, i ndarë në mes me bashkëpërgjigjësi, po që mesajet tjera do japi majorancë. Do të kesh dhe vesh të dëgjosh ti si opozit, e të perceptosh që kjo është rruga ku duhet ecur. E kuptoj, edhe një pyetje të fundit, sepse jemi jashtë kohës normale, do të ndryshoj LDKP-ja, do shohim zyrtar të denoncuar tani që nuk është më zëna gjuka në kryetësaj? LDKP-s i kërkohet sot mos bëj asë më shumë dhe asë më pak se detyrë. Deri tani, LDKP-ja i ka mbuluar detyrës. Dhe shqetësimi i madh edhe i kolektivit atje, ka qenë që ishte një LDKP që nuk punonte, po ishte thjesht një informator e rëndom të disa drejtuesve të partisë. Është domosdoshmëri për të justifikuar edhe shkarkimin e Zana Xhukës, rritja e dukshme performancës së LDKP-s? Thash dhe njëherë tjetër, ky institucion i duhet të kryejë në mënyrë korrekte, të pangjyrosur punën e saj, të bëjë ato verifikime pasurie duke harruar cilës partije i përket, cila partije ka propozuar gjykatësin, politikanin, drejtuesin e policisë, drejtuesin e lartë të shtetit, këtë gjë të bëjë. Në momentin kur do harrojë përkatësinë e tyre politike, dhe do thotë ky është njëri të cilit i ka rënë shorti kontrollohet dhe nuk duhet di fare se cilës partije i përkas, dhe rezultatet e tij raport ashtu siç është ligji thotë, kjo i kërkohet dhe nuk i kërkohet asgjë më shumë. Kjo është një histori tjetër se mbas duhet ta diskutojmë një ditë tjetër më gjerësisht vetëm punën e LDKB-s, disa si unë të falenderoj që ishe sot me ne, zoti Vasili. Edhe uroj që java që vjen të jetë e qetë në politikë dhe mbarë në politikë, ne kemi mbritur në fund të dashur miq, mos harroni faqen tonë të internetit, oranews.tv, adresa e përhershme, aty do të gjeni edhe informacionet më të fundit edhe programet live që transmetohen në Ora News. Në vim do të jeni me kolegë të tjerë në Ora News, bashkë miru pafshim.